Kemi një përshëndetje nga Muhamet Rugova, në emër të shoqatës së intelektualëve Gjakov. Të gjithë të pranishmeve, ju urej këtë ditë të gëzueshme, ditën e plisit të bardhë, fest e cila është shëndruar tani në një traditë që mbahet për çdo vjet në malin e Dajtit, por poshtu edhe në Kosovë mbahet për çdo vjet nga një apo dy herë në përkullat të njohura të Kosovës. Kur flasim për plisin, plisi ka një rëndësi jashtëzakonisht të madhe për ne, se përmes plisit ne e sigurojmë identitetin ton kombëtar dhe e ruajmë traditën ton shekullore që nga periudha e lashtë Iliro-Pelazgë e deri në ditët e sotme. Plisi ka një rëndësi të madhe për të gjithë popullin shqiptar, i cili, domethënë, e ruan dhe e kultivon dhe e qen me të dinitetin ton kombëtar dhe integritetin ton kombëtar kudo që jetojnë, me plisin e bardh identifikohen. Ju përshëndes të gjithëve në emër të shoqatës së intelektualëve Jakova në Gjakov. Faleminderit. Ju bëjmë e dije se pojteka markomtare Bytyqi me krimtari për fishten mbahet tek salla ngjitur. Së shpejti do ju njoftojmë për orarin e fillimit. Në ndërkohë, radha është për ansamblin Shqiponia e Dukagjinit. Përshëndetje qytetarë të nderuar të Tiranës. Ju falenderoj fillimisht për ftesën që na keni bë. Në emër timin personal ashtu dhe të ansamblit Shqiponia e Dukagjinit, edhe pse në mërgat, i përshëndesim të gjithë mërgimtarët që gjenden jashtë vendit. Kolegu im, Ymer Baçaj, i cili ka ardhur ekstra nga Gërbeti për këtë fest kaq madhështore, e ftojmë letë na vijë në skenë, presim me dua truketit e juaja për të ndarë dy minutat në këto momente. Mirënjohja dohet për mjeshtrin e madhës zotëri Ali Mulen. Po ashtu dhe, agroni sa Gjedia, kryetar i shoqatës të këti festivali Bytyqit. I presim me dua truketit e juaja. Falenderoj, për zemërsisht. E këmë thënë, ne jemi malësia Gjakovës. Gjakovë është vendi sofra e malësisë Gjakovës. Edhe e quaj Gjakova e malësisë. Oh!
Thank you.